katër shenjat që do të kenë ndryshime të mëdha në jetë gjatë kësaj vere. Vera do të jetë shumë e rëndësishme për disa shenja të zodiakut. Këtu janë katër shenjat që do të pësojnë ndryshime të rëndësishme, dhe ato janë: Peshqit. Një ndryshim i rëndësishëm pritet edhe për Peshqit. Do të jetë një periudhë kur do të filloni të rivlerësoni shumë gjëra, duke përfshirë dhe çështjen tuaj të dashurisë. Do të besoni se nuk do të ishte aq e qëndrueshme sa keni menduar, por mos e humni shpresën. Për çdo gjë që përfundon, ka gjithmonë një tjetër që fillon. Mos keni frikë, përballuni lehtë me jetën. Demi. Gjithkush e di se sa ju urreni ndryshimet, por vera do të jetë shumë produktive për ju. Ju jeni personi i cili gjeni komoditet në rutinë dhe stabilitet. Jeni shumë në përputhje me jetën tuaj të përditshme dhe nuk ju pëlqen të ndryshoni shumë. Por ju duhet filloni të hyni në pikën që diçka e mirë do ta kapërcej jetën tuaj. Besoni veten dhe do të dalësh më fort se më parë. Virgjiresha, një ndryshim i madh i personaliteti do të ndodh me ju këtë verë. Ashtu si gjithë njerëzit e lindur në shenjën e Virgjireshës, ju tentoni të kontrolloni gjithçka. Çka ju çon në stres? Ju pëlqejnë gjërat e bëra në një mënyrë të caktuar, por është koha për të hequr dorë nga mania juaj e perfeksionit dhe të jeni më tolerant. Vera do t'ju sjellë një ndryshim të rëndësishëm në anën tuaj të karakterit. Bricjapi. Bricjapi ka frikë nga gjithçka që nuk e njeh, kështu që ai është i frikësuar nga ndryshimi, sepse ai nuk e di se çfarë i jep të ardhmen. Mos keni frikë të rrezikoni të përfshiheni. Do të zbuloni se e panjohura nuk sjell gjëra të frikshme, por do të jetë një mundësi për të njohur personalitetin tuaj dhe ato anë të karakterit që nuk keni menduar kur të keni. Kjo do të jetë një verë për ju që do ta kujtoni gjithmonë.